Jo, ty s'të vjen fare keq, se s'e bëje këtë. Përdor një mënyrë tjetër për të arritur te Gerta. Ti përdor mua për të arritur te Gerta, atë bën ti. Atë bën ti, po ti, ti, po ti për të goditur, ja tani. Unë jam mora nga dora kësaj dhe kjo tregon që gjanat e tua nuk i vlerëson dhe nuk din t'i ruaj. Po, nga jo, nga jo, se jam more me forcë. A i bën kështu apo jo? Me forcë jam mora. I pyet Gjestin, o surrat, vetë pyet Gjestin, ti vetë pyet po, po, Gjestin, të vi turp, të të vi turp, jo, të të vi turp, të të vi turp, mua për çfarë të të vi turp? Ta dhash, në atë moment nuk ta dhash, se sa kishte ndodhur ajo, nuk ta dhash, edhe vajta pyeta te vllai i madh, edhe pastaj të thash në rregull që jo zi, jo zi, a u tregove besëprerë ti sot te mua, ti për të arritur te Gerta përdore mua, atë ke bërë, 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 atë ke bërë. Ti je të bitur për një kukulla, për një kukulla, pa i shpërblim o zemër. Ai është shpërblim. Ai është shpërblim. Ai është shpërblim. Jo, jo, unë e kisha këtu. Unë e kisha.